Por më të mirët në arsi, Ministria e Arsimit dhe Shkencës zhvilloi një ceremoni ku shpërndau çmime dhe dhurata për nxënësit e suksesshëm. Nxënësit, mësuesit dhe shkollat më të mira të arsimit para universitar në vend mbyllen vitin, duke u shpërblyer me marrjen e dhuratave dhe certifikatave të mirënjohjes. Ministri i Arsimit dhe Shkencës Myqërem Tafaj tha se do të mbështesë të gjitha ato që shquan për rezultatet e tyre shkollore dhe akademike, duke promovuar cilësinë në të gjitha sistemet arsimore. Arsimi ynë është përballë sfidave dhe reformave të shumta dhe ju jeni dëshmia më e qartë e realizimit tyre. Cilësia ishte dhe mbetet thelbi reformave dhe i arritjeve tona. Në këtë këndvështrim ju jeni protagonistët e një përvoje të shkëlqyer. Shqipëria synon të bëhet pjesë e familjes evropiane. Kualitetet si ju e bëjnë në mënyrën më të shpejtë këtë vend të jetë pjesë e kësaj familje. Ju jeni shembuj domethënës se ne do të jemi dinjitorë dhe përfaqësues të kombit dhe të vendit tonë në Europë. Viti 2013 është viti i sfidave të tjera të mëdha në arsimin tonë. Në fund të ceremonisë, ministri Myqërem Tafaj vlerësoi punën e bërë nga mësuesit, drejtuesit e shkollave dhe rezultatet e nxënësve.